Universiteti Vitrina. Treguje veten. Arkitektura romanike, kur u zhvillua, kur e gjeti veten, kur u lulzua, kur mori spun të fillimin saj? Ishte nga shekulli 10 deri në shekullin e 12. Cilat ishin kulturat që ndikuan në zhvillimin e arkitekturës romanike? Ndër të parat ishte kultura bizantine dhe elementet arkitektonik të kulturës bizantine. Do të thoni, çfarë elementësh morëm ne nga kjo kulturë, nga kultura bizantine? Morën elementet e theksimit të aksit gjatësor në planimetri, elementet e përdorimit të transeptit, elementi konstruktiv i përdorimit të apsidës, mënyrës në ndarjes në nefe dhe mënyrën e konstruksionit që kishte të bënte me qemerët e kryqëzuar, me sistemin e kupolave. Por, në veçantë nga arkitektura bizantine, këtu në arkitekturën romanike kemi ngritjen në lartësi. Pra kemi tendencën për një formë planimetrike që afrohet më së miri formave të kryqit latin, të tipit trasin, trajtën e një plusit, dhe ngritjen në lartësi. Po, si u ngritën në lartësi? Cilat ishin elementet që ndihmuan në ngritjen në lartësi të pikërisht të kishave në arkitekturën romanike? Cila ishte kultura tjetër që ndikoi pikërisht në arkitekturën romanike? Ishin lindjet barbare, fiset e gotëve, visigotëve, të cilët kishin të tendencën e kthimit të artit të arkitektonik në një art deri diku grotesk. Megjithatë, këtë ndikimin grotesk, ndikimin jo fin, pra krijimit të një arkitekturë jo fine në konceptin e ideimit dhe në konceptin e paraqitjes arkitektonike, pikërisht do ta shohim më së tepërmi tek arkitektura gotike. Tu do merrem më gjerësisht me pjesën e artit grotesk, me rritjen e lartësisë dhe përdorimit të elementeve dekorativ jo të nevojshëm. Vendet ku gjetën zhvillim arkitektura romanike. Do merremi kryesisht me Europën perëndimore, dhe cilat ishin vendet që përfaqësuan denjësisht këtë lloj arkitekture, ishin kryesisht Franca, ishin Italia, ishin Gjermania, ishte Anglia, por do shohim elementet e kishave, të manastireve dhe të pallateve mbretërore pikërisht në këto qytete, në këto shtete të Evropës perëndimore. Kushtet në të cilat u zhvillua në kohën e rendit feudal në të gjithë pjesën e Evropës perëndimore. Po ta shikoni, kemi shekullin e 10 dhe shekullin e 12. Do duhet dhe dy shekull të tjerë që të futemi në periudhën e mesjetës. Por çfarë karakteristike ka periudha e mesjetës që filloi nga shekulli 15? Kemi mbrojtje nga luftrat e shumta ndërmjet vendeve të ndryshme. Kështu që në këtë lloj arkitekture fillon dhe krijohet bërthama e ndërtimeve të fortifikuara. Pra, cilat ishin tipologjitë ndërtimore? Manastire, pallatet dhe qytetet e fortifikuara. Pallatet mbretërore dhe qytetet e fortifikuara. Që dallohen nga ato muret karakteristike gjigante në përpunimin e tyre. Tani çfarë bie deri në manastire? Pse ne thamë që në arkitekturën bizantine zhvillim të madh mori kryesisht ndërtimet e kishave morën zhvillim të madh. Dhe këtu nuk mund të lëm pa përmendur kishat, sepse ato luajnë një rol kryesor në zhvillimin e qytetërimit dhe besimin që kanë ata ndaj një feje të caktuar. Por, tani u zhvillua edhe një term tjetër që ishte pelegrinazhi ose lëvizjet e besimtarëve nga njëri vend në tjetrin, dhe manastiret ishte vende alogjimi ose vende ku besimtarët kalonin ditë të tëra për të ushtruar besimin ndaj një perëndie të caktuar që dhe ndaj kryesisht ndaj fesë krishtere. Domethënë, dhe në arkitekturën romanike, përbashkëta me arkitekturën bizantine, ishte pushteti i papës dhe i besimit fetar ishte akoma sundues me këtë lloj arkitekture. Elementi, cilët janë format e ndërtimit në plan? Par në qofë se në arkitekturën bizantine do të kishën një formë ndërtimi, si thamë, forma të vinde në arkitekturën bizantine të vëndë, në arkitekturën bizantine të mesme, ishë paka shumë i afroshën formove kuadratike, si thamë të sistemin e ndarjes, trasimit të kryqit në planimetri, por elementi kupozës në qëndrë kompozicionale, por pjesa perimetrale ishte mbyllur, ishte një formë kuadratike. Ndërko, në arkitekturë romanike ndryshon gjithçka, sepse vërtet ne marrim element të tjerë që është elementi i kupolës, por mënyra formimit të planimetrisë është ndryshme. Shikoni, aksi gjatësor, frontal, me një pjesë ballore të hyrjes e cila është goxha e rëndë, goxha e lumshme, është ajo që të jetë impaktin e parë kur ti futesh në një kishë ose kur futesh në një manastir, dhe tashmë trasimi i kryqit. Shikoni tani elementet e kryqit ku vete krahët, këto pjesët e transeptit, tu kemi apsidën në altarin, dhe çdo transept përfundon me një apsidë në vete, dhe këtu
polës, ku polën lartësohet. Çdo transe përfundon me një apsi. Tani, në qofë se këtu, në arkitekturë romanikë është e tjilë forma planimetrike e kishave, ndarje në nefe, kryesisht, të cilin nga këto kishtë ndarje në nefe. Nefë kryesor, nefë dytësor. Nefë kryesor, nefë kryesor, nefë dytësore. Do se të mbani më në arkitekturën e Bizantit të hershëm, forma planimetrike, ishte në të drajtë, pra sa fillon vetë dite, trasimi i kryqit, por shikoni ku vetë transepti. Ishte sa më afër altarit dhe apsidës, ndërkohë që tu largohemi dhe shkojmë në sistemi simetrik nga të katra anët. Pra sistemi simetrik nga të katra anët është i njëjtë. Element tjetër që vlen për të përmendur në arkitekturën romanike, për që ti kemi si hyrje për sa i përket temave pasardhëse, është edhe elementi i mbulesës. Ne kemi thënë që në arkitekturën bizantine, kryesisht të hershme, përdor mbulesa e drunjtë. Dhe të cilat ishin përparësit të mbulesës së drunjtë? Ishte kryesisht elementi i një rëndese sa më të vogël të mbulesës së drunjtë, sepse normalisht forma kapriate së drunjtë është shumë e lehtë, dhe si e tillë ndërtimet ngriheshin sa më shumë në lartësi për të treguar madhështinë e tyre. Ndërkohë që në arkitekturën bizantine të vonë ne vajtëm te kupola, tek elementët e tullave, elementi i gurit, elementi i fugave prej llaçit, të gjithë ishin kompakte. Edhe në arkitekturën romanike vjen trendi gjë e tillë. Pse u hoq mbulesa e drunjtë, dhe pse nuk u përdorën më bazilika, sepse mbulesa e drunjtë kishte këto mangësi. E para, mangësia e dietjes së shpejtë, pra, nuk ishte mbrojtur nga zjarri. Nuk ishte mbrojtur nga agjente të tjera atmosferike, siç ishte shiu, ngrica dhe gjithçka që kishte të bënte me mbulesën, ajo që ishte jashtë binte brenda. Element tjetër, mbulesa e drunjtë nuk kishte dinamizëm në përpunimin arkitektonik. Ndërkohë që ndërtesa e drunjtë, nëse zëvendësohet me mbulesën e kupolës, atëherë do të jetë ndërtimi të fest ose ndërtimi karakteristik që përfaqësonte kisha, pra ose manastiri që përfaqësonte besimin fetar që ishte atë krishter, një dinamizëm dhe një madhështi, pra një afrim sa më një afrim me Perëndin, një afrim me besimin hyjnor. Kështu që mbulesa e drunjtë u zëvendësua nga kupola. Mirë, po kupola do të ishte e lartë, do të ishte sa më e lartë, pra se tham tendenca kush ishte romanikut, që të ngrihej në lartësi. Një kupol sa më e lartë kërkon një masivitet për sa i përket pjesës së konstruksionit. Çfarë do të thotë? Që pjesa e mureve do jetë më rëndë dhe do jetë më trashë. Pra në shoqë se sistemi i kupolës është i tillë. Dhe mbahet me këto elemente të gjysmë kupolave anësore, nga sistemi i pilastrave, të një kupola jo vetëm që do të ishte mbi një tamur, por lartësia nga tamuri do të ishte akoma dhe më e lartë. Po kush do ta mbante këtë lartësi? Do ta mbanin muret e rënda, muret që kishin për masa deri në 100 cm. Dhe duke pasur për masa të tilla, lindi vështirësia, pra për masa të murit, për masa 100 cm. Duke pasur për masa të tilla, lindi vështirësia hapjes së çarjeve, hapjes së dritareve. Do më thotë kishin pak dritare. Po që do të thotë pak dritare? Shumë pak dritë në interjer. Dhe duke qenë se keni shumë pak dritë në interjer. Elementet e brendshëm arkitektonika, i efekti dritë hije, nuk është i dukshëm dhe ndërtimi në interjer. Pra interjeri i vetë kishin dhe nuk ishte pompos. Nuk ishte një elegancë, një përpunim arkitektonik ashtu si kërkohej në arkitekturën romanike në përgjithësi. Por si shpjegohet kjo mungesa e dritës nga arkitektët dhe nga përkraset e flak të rrymës të arkitekturës romanike? Shpjegohet me faktin që njeriu kur ishte në procesin e lutjes, i nevojitej një dritë qetësuese, një dritë e vogël. Dhe si e tillë, arkitektura romanike mbeti me këto çare kaq të vogla në fillimet e saj. Ndërsa, kur të vemi të romaniku i mesëm, romaniku i vonë, ose romaniku i lartë, ne do të shohim që elementet të dritares fillon dhe i kushtohet një rëndësie veçantë, ashtu si kurse dhe elementet të dekorit të brëndshëm të kishave dhe të manastireve. Dhe cili është elementi konstruktiv që u përdor për shpërndarjen e këtyre peshave që vinin nga kupola, për shpërndarjen e këtyre ngarkesave vertikale në elementet horizontale deri në tokë? Ishin pilastrat dhe nervatura. Pra nervaturat ishin fragmentarizime të kupolës, pra në që fësë në do të apareqisim më mirë, elementin e kupolës, dhe elementin e një pilastrë do të ishte e tim, pra në që fësë kupola është kjo,
Atere că n-am fragmentarii zimii. Teri ne-am gășit timp. Dhe këto këtu, gërshetimet, pikat, njëjet të nervaturave. Gjithashtu nervaturat që bëni dhe si element dekorativ. Poshtë, kemi tamburin. Pastaj, fillojmë me elemente, pra në që se preja do t'ishtë e tiva. Këj proces këtu, që kemi të solën, pjesën e tamburin, elementin e që merë me cilindrik dhe përfundime me apsidën. Shikoni këtu elementet e që merëve. Dhe këta kishin nervaturat të tyre, që vazhdojnë në apsidën. Tani këtu, të pika e prerjes të tamburit, me pjesën e qemerit, pra dhe qemerit kishin nervaturat të tyre, do të kemi një pilastrë. Kjo pilastra, vinte, pra pilastra e shuar, pilastra, vinte nga kruzimi i qemerve me njëri tjetrin. Dhe u quhet pilastrë polistile. Sepse vinte nga kryqëzimi që merrem me njëri tjetrin. Kjo lloj pilastre, pilastra polistile. Ose kolona polistile, si ti doni quheni. Kjo lloj pilastre arrinte një shpërndarje shumë të mirë të ngarkesës të mirë, ashtu kishte pilastra polistile një shpërndarje shumë të mirë të spintave vertikale dhe atyre horizontale, lehtësim të konstruksionit ose të peshës konstruktive, lehtësim të peshës dhe dekoracion fin. Pra, këto janë elementët që ne morëm përsa i përket